Mishtë të reze dili, ja ku erdi dhe momenti që të gjithë bashkë gjundemi në kuzhinën tonë. Them të gjithë bashkë pasi sigurisht që ne jemi këtu ju nga ekranin andishni dhe jeni pjesë rëndësishme e përditshme dhe e gatimeve tona. Receta që zonja Tefta gjithmoni përzgjedh me kujdes. Zonja Tefta, mirëmëngjes. Në fakt, më pëlqeu që thosha të gjithë bashkë sepse jemi mësuar që gjërat i bëjmë gjithë bashkë. Me anvisat, ne këtu edhe pse dy jemi, po o prap ka shumë që na ndjekim për te. Ne kemi një bisedë përbashkët. Të përditshme. Për te ekranit. Patjetër. Sigurisht që ne i falenderojmë të gjithë. Po mirë, me çfarë do ta nisim javën? Po. Se të themi të drejtën, jemi çakorduar një çik nga këto ndryshimet e shpeshta të motit dhe nuk dim si të themi, si ja kanë kaluar njerëzit, kanë dalë, s'kanë dalë, kanë shkuar nga kanë shkuar, kanë ndenjur në shtëpi. Të paktën, të kuzhina hapi dhe nuk do të thotë që vetëm fundi javës, presim fundin e javës që ne të bëjmë diçka të veçantë. Për më tepër ne këtu që jemi për t'ju kujtuar juve, që edhe pse bëjmë ditën e hënë, ju mund ta bëni edhe në një ditë tjetër. Kur të doni, kur të doni, në çdo ditë javës, kur të keni mundësi. Për këtë unë kisha menduar sot, me që të është dhe e hënë, të lecohemi pak nga dita e shtunë dhe e djelë, ka menduar të bëj një salat me disa produkte të cilat tashmë ne i njohim dhe po thuaj se ja u dim vlerat, po mos ja u dinim, do të përdonim fare, se themi nuk dim se çfarë ham. Prandaj, do t'ju prezentojmë pastaj me përbërësit e salatës si ne do të përgatisim. Një salatë, sigurisht si çdo salatë tjetër, që bëhet në qas. Po, në momentin e fundit, të? Në momentin e fundit, si tjetë e freskët. Ndërkohë, këtu, ndërkohë, ne kemi dhe një mjedis tjetër, kështu ta themi. Një ngastër. Po, një ngastër tjetër, ku ju do të shikoni mbi tryez gjalpin, ajkë qumshi, ose të përpunuar si në formën e sacës kosit, sheqer, vezët, nuk e di nëse i thash, banane dhe miel, vanilje dhe sot ëmbërsire. Do me thënë... Pra ne sot do të bëjmë dhe një kek. Do të anisim letëshë me një kek. Me një kek që mund të ashiojmë atë në mëngjes, mund të ashiojmë atë në bazdite, me një qaj apo me një kafe. Po, edhe mund ngrihemi në njërë nga qefi dhe natën, kur gjithë janë gjumë dhe të marim dhe një cokë frigoriferi. E di cila që e nëzitja e kësa e mësire? Po? Po, duhet të themi që shë që shpëtuam nga tërmeti, me thëmë të vërtetër, se ishte një lukundje dhe atashme. Dhe thejmë të drejtën, unë e ndjeva, unë grita. Se kam djerë fare. Mirë që më thatë ju sot në mëgjese. Jo, e di që a tregon kjo, tregon që kur vini këtu, thoni që tërë natën kam dhe mba gjumë, se kam vajzën e vogël, kam kësu, kam ashtu. Jo, jo, të... Po bëni një gjumë që merëni me mëndë. Të them të drejtë. Që tërmeti nga tundi nga vëndi. Ani zoja Tefta, të them të drejtën, në qofë se në përgjithësi mama ta në kohën kështu nga gjumë i natës. Ti nuk jam kohë. Rralë shumë ka ndodhur se vajzën e kam të mbarë, mashallah. Me banane, por qarë është karakteristike e kësaj keke, ose më mytë të themi për banane. Për banane që ne kemi marri, shikoni me këto cirkat e zeza që duken si pika-pika, këto janë bananet më të mira. Edhe për t'ingërën, edhe që janë të treqme, janë të pjekura, fibrat e tyre janë, si të tuash, në mbushin atë stomakun dhe në bëjnë një tretje shumë të mirë të ushqimit. Gjithashtu për fëmijës që është zakonisht e mirë, si mos lufton diaret, kështu që bananja është shumë me ble, nuk ka aq kalori, sa mund të mendojmë. Më mi kam një banane se sa një sandwich me krebiqe. Po, pa tjetër, e gjykojmë si frutë ëmbël, po në fakt ka ëmbëlsi naturale të frutës. Pikërisht. Tani, fillojmë nga puna, se duhet edhe ta pjekim. Sigurisht që duhet ta pjekim, po edhe që duhet të temi disa gjëra, që ne t'i dim dhe t'i marim. Po mirë, flasim dhe punojmë, se pastaj nuk e pjekim dot, dhe nga mbetet pa ngrënë. Pra, për këtë kek, ne kemi për para, si zoher tjetër, gjalpin, vezën, thash. Sheqera, e qumshi. Po. Të gjitha të mirat. Do të hedhim gjalpin në një enë. Të shohim se si do t'i përzjejmë, thash ti këto. Do t'arajmë mirë me sheqerin, sa të bëjt një mas. Në recetën e kemi bërë
gati, ta ndjekim, ju mund ndishni. Ne ndjekim në grafik, regjia. Juve mund ta ndishni. Po, juve, se ne këtu e di. Po, sigurisht. Tani gati me blokun dorë, besoj do shënoni recetën e kësaj ëmbëlsire me banane. Gjarpi e shoh që është i zbutur, ë, është i ambient. Po, është i ambient. Ja, kek me banane dhe salt kosi. Për bërësit gramaturat i keni të gjitha të shënuara, si që shikoni. Raporajmë shëqerin me gjalpin. E rajmë dhe sa të bëjt një mas. Ta e shonë që, si të thuash, shëqeri dhe gjalpin bëjt një mas homogene. Po. Pastaj do të shtojmë pak nga pak vezët. Njëkohësisht mos harojmë, në momentin që kemi filluar kekun, ne kemi ndezur furrën. Pra fura do të jetë nxehtë? Po. Ta shtoj vezën apo do vënë çik? Do ta shtojmë, e vëmë këtu një herë pastaj ta kontrollojmë. Ta kontrollojmë mirë, mos ta deri prishu. Patjetër. E shtojmë vezën të plotë. E rajmë një herë. Dy vezë të plota, po, me të bardhë dhe me të vezë. E rajmë një herë, bëhet një masë, pastaj shtojmë vezën tjetër. Në mënyrë që masa të na bëhet pak kremoze, ëh. Po. Mos harri gjalpi i pa përpunuar. Apo dhe shiqeri të ri i ngurtuar, ëh. Po. Dike u rau, sigurisht që do pëtë edhe shiqeri. Shtojmë vezën, tjetër të dytën. Ta janë dy vezë në të kekë. Atere, do të bëjmë një përzierje të mjelit. Me një lukë të dobër, pak të kodë. Dhe vanilje. Vanilje. Ja se regulojë unë zënja të këta. Atere, mjeli. Me vidës. Tu kemi vanilin. Po, vanilin të përgjedhëm pak shëqerë. Besoj mi afton kjo. Mi afton. Edhe sotë. Atere, do të marrë një lukë vogël. Jo, në, nuk kishte, kaqësht. Ta kemi masën. Kaqësht. Se e mata shparu, kaqësht. Kaqësht. Po, po, shumë. Trazojë mirë të gjithë masën. Kemi ndezur furën në 165, 170 gradë, dhe në 170 gradë. E qa 165-170, të zëbar nga një nga forca energjisë, e rrimës të vjen. Do shtojnë tani pjesë salsën e kosit. Po. Edhe mund të veni dhe një krem qumshi, fishmandi për shumull. Po. Ta shi është një orë. E punojmë mirë. Do të keni kujdes si ta kontrolloni, mos të ketë tartirë, po të ketë shije me ajkët. E shtojmë. E kemi shënuar në recetë dhe i në 250 gram. Po. Në mos gaboj. Po, ambisat e panë. Pra nuk është e vështirë, po të përgatitu një kejtë të tjilë, duke vlerësuar dhe frutin si bananja. Po. Tani do të shtojmë mjelin, pjesë pjesë. Një minut. Me një litë një të janë një të shumë. Po, shumë. Ne ullim pak. Sa ta marrë gjithë masën. Në do të bëjmë gati me gjalpin. Formën. Ku do të vendosim kekun. Me pak gjalp dhe me pak mjet të pudrosur. Si që kemi bërë vazhdimishtë. Do të bëjmë gati një kosisht dhe bananet. Të cilat do t'i presim dhe do t'i shtypim me pirun.
Masa duke t'i është bërë shumë mirë. Një edhe pak fare. Pas kemi bërë gjithë jetër, vetëm se kemi rau shëqeri në fillim me gjalpin, pasaj kemi shtuar vezët e plota, pasaj me ratë kemi shtuar salcën e kosit, apo një dhe shmantë, që mund të meni, në, është një salcë e përpunuar, mirë, gjithashtu nga qumshti, kremi qumshtit, gjithashtu, veç këtyre, kemi shtuar dhe aromën, apo sodën të cilën e kemi vendosur tek mielli në mënyrë që reakcioni të kryet në momentin e duhur. Atëre, do të përgatisim bananën që ta vendosim në një pjatë që ta kemi lehtësisht punuar. Tash pra, mos keni merak, mos zgjidhni bananën e cila nuk ka fare cirka nga jashtë, po merrni bananën siç po ju them pra. Sepse janë të pjekura dhe janë shumë më të mira. Cila është kejkë që është e përshtatshme për të gjitha moshat. Në rregull? Shumë bukur. E lëm këtu. Mielli beso gjalpi nuk na duhet më për momentin, a? Jo, gjalpi nuk na duhet, ha. Edhe mielin e përdorim te kena. Sigurisht do kohën e vetë pjekjes, po kjo është një procedurë të cilën ju, e cila ju intereson më tepër, se si bëhet procedura e bërjes e këti keku. Vetëm do të keni kujdes, si vërtet që lëkura do tjetë me cirkë, po mos tjetë në dzirë fare ja, brënda. Kjo të regon që ka pjekjet plotë. Atëherë, bëjmë një shtypje me pirunin. Kjo na duhet më? Jo, ajo nuk na duhet më. Jo, lëre pak, se mund të tazoj me bananën. Ku i dihet? Faleminderit. Do të thoni ju që pse nuk e bëjmë në grirëse? Sepse nuk duam ta lëngëzojmë. E njëjta gjë është nuk duam që puren për shembull ta bëjmë ashtu patatës edhe. Pikërisht, pikërisht. Duam të ndihet një çik banani asaj. Pikërisht, pra. Atëherë, bëjmë shtypjen e bananes në të formë. Ma e vdemojnë pirut, vazhdoj të të bëjmë që më shpejt? Po, edhe pak fare limon, e dim këtë, që mos të na oksidohet. Mos të nëzijet. Sikur se do t'ja bëjmë një fëmije, që do të shioj banane. E di që banania që në 2-3 muaj shumë të jepet fëmijës? Është nga frutat e para që përdoret pa problem, se nuk shkakton alergji. Pra gjithmonë dhe të frutat e të perime, të fëmija tentohet me frut me këto që janë frutat e perime më neutrale, që nuk kanë rrezik alergjie. Unë kam përvojnë shtypjen e bananes, pra me mora përvojnë. Pikërisht, e marrë me mend këtë gjë, sepse e bën çdo ditë. Tani ajo do filloj të haj komplet bananën në dorë, besoj. Po, po. A vash, a vash. Ja, pra, edhe këtë veprimet jemi bërë. E mirë bananën në dorë, për shumë, ose mollën, edhe pastaj e ha, dhe kure e shikon që dora është bërë pis, fillon e fshin këshu, pastaj. Atere, e kalojmë masën këtu,
tek brumi që kemi përgatitur. Ja, pra një kek, mendoj që me një vlerë. Me vlerë të madhe. Me vlerë të madhe, po. Atëherë, bëjmë dhe një përzierje me... Me rasën. Me rasën. Atë e mbajmë për momentin, po, se mund na duhet. Mundësisht. Sa të bëjmë një përzierje për gjithë masën, no? Këto mund t'i bërni dhe kek të vogla. Po individuale. Si mutin, në kupa të vogla, të piqen. Ne janë shumë praktike, po t'ja dhënë dhe fëmijës në dorë. Apo në shkollë me vete. Po. Një edhe kjo është gati dhe e vendosim për pjekje. Si është ajo shpreja ku shka vajza botën ka, ha? Po, po. Shu është? Ashtu është. Edhe unë ashtu jam e lumtur. Tani, ta rotullojmë? Po. Tani kjo do kohën e vetë, në 170 gradë, po. Të paktën do 25 dhe 50 minuta pjekje. E themi këtë, unë tashmë mund të themë për çdo kekë që e do një pjekje të tillë në këtë temperaturë. Është një gjë e provuar kjo, kështu që nuk lëvizim dot. Kekë kemi bërë her pas here, apo jo? Jo, flasësh diçka që nuk është me plus minus, sepse ëmbëlsirat janë një çik strikte në këto gjëra. Jo, ashtu është. Faleminderit. Atëherë vendosim në pjekje. Si që tam pra, e kemi ndezur furën në 170 gradë. Ja. Ja. Edhe lëm. Në regull. Nuk e hapim gjatë kohës, ë? Mirë, atyre, temperatura në regull është? Ti heqim këto dhe merremi me... Atyre, kalojmë në një pjatë tjetër që tham. Si mund të shprehemi një pjatë e parë dhe një pjatë e tretë. Po. Ha? Mund të shprehemi. Sipas zgjedhjes. Po. Edhe kemi menduar që të përgatisim një sallat me këto element që kemi mbi kryet, siç është portokalli, siç është finoku, radiqe e kuqe, erzat dhe rukola. Do të thënë janë të tre element të cilët kombinojnë me njëri tjetrin. Katër element, qoftë dhe gjetja e energjikut apo energjikut, kombinon me portokallin, kombinon dhe me radiqen e me finokun. Tani, zonja Tefta, kam përshtypjen që jo më kotë ke zgjedhur këtë gjë në letë, sepse, për shembull, le të supozojmë që me rregullimin e kohës shtohen këto pikniqet që njerëzit dalin dhe jashtë qytetit. Po, dhe çfarë mund të bëjnë me vete? Mund marrin zgar me vete për shembull, ose në një pjesë të setit panel, duke qenë se janë shumë të lehta dhe në të transportuar, kanë bërë ndonjë mirë zgare dje dhe sot do t'i lehtësojmë me sallatë. Prandaj jo më kot zgjedh zonja Tefta këto receta. Po, sigurisht. Këto tigan na ndihmojnë përveç përpunimit të mishit, që na duket sikur e bëjmë në zgar, në plakë guri, por për çdo moment tjetër, qoftë të perimeve, por na ndihmon sepse nuk kursejmë edhe yndyrën. Po. Edhe nuk përdorim shumë, nuk duan shumë yndyrë, pasi janë tigane që nuk ngjisin. Ne e përgëzojmë këtë revolucion të madh në kuzhinë të këtyre tiganëve. Tiganët Panuel. Po, është dhe një gjë shumë e rëndësishme, ekzistenca e emrit Panuel, pasi tash gjërat nuk janë të mundura vetëm për shefat e kuzhinës në për restorantet prestigjioze, po janë të mundura në përmjet këtyre pajisjeve për të gjitha anvisat në shtëpi. Pikërisht, pikërisht. Ma dhe kanë menduar dhe për lecin e tyre. Për lecin e tyre, do me të thënë... S'kan pesh. Më shumë kanë menduar për mua, gjanë? Po jo. Që mos të lodhem edhe në qofë se ka një nga kjesë. Ne i falenderojmë, po. Tani, çfarë po i bëjmë bukës në këtu? Atëre,
në grupin e përbërësve të salatës, po? Është dhe kjo bukë e cila kalon në këto tigan panuel. Do të shojmë së bashku, se si? Si o ta përdori. Që do t'jetë pjesë e salatës, veç këtyre elemente që ne kemi marë. Atere, pra i kemi ishë korën bukës, se kemi në vetëm tullë? Po, në një tas të veçantë, duke shtuar këtu pak kryp, duke shtuar pak fare vaj ulliri. Pak vaj ulliri. Dhe ndezim. Vendosim tiganin të ngrohet. Pa? Dhe do t'kalojmë këtë bukë. Ose, mund t'a bëni dhe një fon tjetër, po në tiganin apo tepsin panuel, mund vendos një bukët të theken në furë. Një pra, këte e kemi gati. Kjo s'na duhetë? Për t'a kaluar në tigan, me krypën, me pak fare vaj ulliri. Përgatisim elemente tjerë, që do të fillojmë me finokun, një portokal, rukollën e kemi larë, e kemi përgati, e kemi tharë. Po vazhdojmë gatimet e zonjës Tefta, e cila po kalonë në këto momente këto bukët në tiganin panuel dhe të shojmë se si do të përpilojmë salatën. Me shumë gjirat fresta, thamë rukolla, portokal, finok, nenexhik dhe këtë lakrë në kuqe. Po. Tani t'i japim formën e duhur salatës. Kemi limonin, vajnë e ullirit. Ta shtrydh limonin në të kajo? Do ta shtrydhim atje në vënd, me një pirun. Do të bëjnë një dressing apo salcë për të kaluar salatën. O, faj. Ta problem. Se mos të vrava. Atere, kemi lartë dhe gjethet e... gjethet e radhice së kuqe, që hynë në familjen edhe radhicja jeshile, edhe qikorja. Në të këto lakrat e egrejnë që? Po. Atere, ja majmë të lakështirën e tepërt, në mënyrë që të bëjmë diçka të sakto. I presim shumë e duar, ose me një tikë keramikë, e cila nuk e dëmtonë. Vaj dhe limonit duhet shtuar në një tjetër? Urdra? Apo vetëm vaj dhe limonit? Po, ne mund t'i shtojmë edhe pak piper të zi, edhe pak kryp, për t'i dhënë shijen e duhur, për të gjitha. Ja, pra një salatë, jeshtë zakonisht e shishme, edhe e freskët. Mirë, atere, kemi rukollën, i heqim këto kërcelet e forta. Dhe vëtën, janë dy pjatat të cilat mund të përgatiten në momente të veçanta. Pa mbashti se qëfar neve bëmë sot, që përgatitëm edhe kekun edhe... Po bëjmë dhe salaton, bëjmë këto zjedhje. Atëhere, ne edhe këte kemi gati, bëjmë gati edhe finokun, që tashmë e njohim mirë. Finokun.
dhe frutin që do t'i japi një shije të veçantë. Mos ta pengon kjo, apo jo? E lëm këtu me një? Po. Atëherë, do t'marim pjatën në cilën do t'bëjmë servirjen. Zonja Tefta, ku preferon t'a bëjmë servirjen? Në një nga pjata, jo, këtu do t'a bëjmë. Te kjo e cekta? Po. Sepse ashtu do t'a sjellim formën. Po. Do t'a lëm portokallin me gjithë cipën e vetë. Atëherë vendosim këtu, duke shtuar pak kryp, për t'i dhënë shijen. Atëherë, edhe pak fare vaj ulliri këtu, pak. Pra, kemi përgatitur llojet e lakrave, përgatisim bukën, e vendosim në tigan, të marrë një ngjyrë të artë. Kemi përgatitur këtu pra, rukolën, finokun dhe radhiqen e kuqe. Kjo na duhet për pak. Sepse kemi nevojë të bëjmë dhe një dekor, a? E lëm këtu. Pasi e kemi larë, kemi pastruar mirë. Gjithashtu dhe portokallin me pak vaj ulliri dhe me pak kryp. Nuk e dini se e keni provuar, sidomos kur bëjmë sallatën me ullin. Është shumë e shijshme. Po. Atëherë, kalojmë tek gjethet salcën që ne kemi përgatitur, a? Bëj një trazim të mirë, edhe me duar mund t'a bëni. Në mënyrë që t'mari si duhet. Kemi edhu kripën, pak piper të zi, limonin. Atëre, zonja Tefta, ndjekim dhe recetën e salatës në grafik? Po, pa tjetër. Që janë visa të shënojnë përbërësit? Ja, i shojnë përbërësit, portokall, finok, radhiqe, kuqe, vaj ulliri, limon, piper i zi, edhe bukë në kubik. Po. Sigurisht që sasia është edhe ndryshushme në bas të faktit që sa doni ju të përgatisni salat, sa pjesëtar familje keni. Si sasi, po, pa tjetër. Është ndryshushme. Është e qartë. Anvisat manovrojnë vetë në këto gjëra. Është e qartë. Po nuk është në një shpenzim i madhë. Jo. Edhe me radhiqen e kuqe nuk e përdor asnjëherë të plotë, sidomos në një familje prej 4 personash, duke shtuar edhe elementë të tjera. Pra i kemi dhënë shije dhe portokalles. Nja pra, nësa kjo nga duhet këtu. Vendosim me nga dalë, bukur bukur. Po, sigurisht, sigurisht, pa tjetër. Pra baza është portokalli, si e rrethuar, le themi, ja? Po. Tani besë të vazhdojmë me pjesët e tjera. E kemi lënë me gjithë cipën e vetë, ha? Po, po. Në fakt, po ta lajmë ta pastrojmë mirë, portokalli e mira është i të konsumohet edhe me lëkurën. Po. Sepse i ka vlera të përshëndruar edhe të kjo pjesa e bardhë dhe tulit, edhe të kjo pjesa e sipërfaqes që ne shohim. Po. Ndërkohë bukën. Atëherë shohim bukën. Duhet jetë krokante. Pa tjetër. E ullim pak, në mënyrë që të bëjt në dalë, që ta përfitojmë atë. Ama, po ta lëmë këtu, mund vendosim dhe kapakun e këti tigani panuel, i cili ka një vrimës të vogël, dhe nuk lejon që avujt të qëndrojnë dhe të zbusin bukën, por e bëjnë atë krokante. Pra, e qarkullojnë avullin në masën e duhur. Ashtu është. Në regull, dhe këte e kemi pothuaj se në regull, e vendosim në një pjatë.
lëmë sa të marri si duhet. Kohën që përgatisim, si portokallin, si gjethet e ndryshme që ne kemi bashkuar, unë vendosim një letër kuzhine dhe vendosim këtë në frigorifer. Në mënyrë që të rrihet freskët. Pastaj bëjmë servirjen në momentin që ne duam të... Para se të ulemi në tryezë. Shijojmë, po. Në rregull. Atëre, këtë e kemi gati, e vendosim këtu në pjatë, e lëm pak të ftohet, në mënyrë që duke u ftohur, ajo e fiton më tepër atë fortësim krokante, po, do me thënë se gjitha kështira bukës i ikën. Po, mirë, atëre, duke bërë gati, për të bërë servinjen e salatës, ne jemi këtu, do të përsërisim, se çfarë ne kemi përgatitur deri tani. Dhe duke filluar nga keku që kemi në furrë, nuk e di si e kemi gjendjen. Mirë është, po është në atë fazë që ka filluar të marrë pak volum, po, duket. Të marrë volum. Është një kek që ose si çdo kek tjetër, do të qëndrojë në temperaturën 170 gradë dhe do të qëndrojë 45 deri në 50 minuta. Po. Që të bëhet pjekja e plotë. Dhe këtë e bën provë me një shufër druri të hollë. Druri, po, druri. Ato kunjat të drurit, jo? Sigurisht, sigurisht. Ato kunjat që kruajmë dhëmbët. Më majmë dhe një shkop, kushe ti. Jo, jo. Me një sikadent ku mund të provojmë që në momentin që sikadentin nuk vishet me brumin, do të thotë që masa është e pjekur. Por ne, mund të hapë pak, ne nuk do të provojmë tani, se shikojmë që akoma s'ka ardhur koha. Se ka marrë atë ngjyrë. Është gabim që kemi hapur furrën. Nuk duhet. Ky është veprim që duhet ta bëni. Ky është veprim sa për të qenë transparent me juve. Po. Nuk duhet hapur. Që në fillim fare e ndezim furrën dhe mbaroj. Pra pasi e provojmë dhe me shufrën, themi që keku është në formën e duhur. Si e kemi bërë në atë kek. Po. Kemi rrahur gjalpi sipas gramaturës që ne ju kemi dhënë në recetë. Kemi rrahur gjalpin me sheqerin bashkë. Pasi është bërë një masë, kemi shtuar vezët një nga një. Hedhim të parën, e rajmë, hedhim të dytën, e rajmë. Pastaj kemi bërë një përzierje të miellit me... Jo, kemi hedhur atë salcën e mosit. Po, sigurisht, po kemi bërë një përgatitje të miellit me sodën e bukës, apo paketat që janë për fryrje të gatshme, me vanilje, një përzije i mirë ato me njëra tjetërën, sepse ashtu kryet funksionin si duhet. Kryet funksionin si duhet. Shikoj tani. E morë vesh se çfarë ndodhi? E kuptoj, e kuptoj. Na u bë një shenjë kështu. Unë zija si shkëllej, po do të thonë, ndonjëherë dhe kamerat, kështu ne ne flasim për teleshikuesin tani. Kamera herë kthehet këtej, herë kthehet këtej, nuk ka problem. Rëndësia. Unë kam parë, ndonse kam 10 vjet, i mbusha 10 vjet sa. Zonja Tefta. I mbusha 10 vjet. Gëzuar. E di ti këtë? E di se se. Ai di. Në rregull. Po. Dhe anvisat e kuptojnë kur flet zonja Tefta. Po tashi ato e kuptojnë, po unë kur u ktheva andej, ato do thonë me kë po flet kjo. Me mua. Shumë gabim mirë në rregull. Ka problem. Tani, e falenderojmë. Djathtas. Anin që na njoftoi. Po e Anin është operatori. Djathtas, qendra e djathtë, qendra e majtë, majtas. Po. Se jam ditën e parë të punës. Atëre, vazhdojmë me kekun. Atëre, vazhdojmë pra me kekun. Pasi kemi bërë këtë përzierje, lëmë një anë, shtojmë dhe këtë salcën e kosit, e trazojmë mirë këtu. Të gjalpi, veza dhe sheqeri, e trazojmë mirë, bëhet një masë, shtojmë pasaj masën e plurit. Po. Do të thotë mielli me sodën dhe me vaniljen. Pasi janë bërë të gjitha këto, kemi përgatitur banane, zgjedhja e tyre është banane, e mund t'a quajmë pikaloshe, po? Po. Pikaloshe, por që t'jetë e bardhë brënda. Ato janë shumë të mira, janë të tërheqshme dhe bënë shumë mirë për organizmin, të vetmet. Dhe e trazojmë mirë, basi e kemi shtypur mirë me pirunin, e shtojmë tek masa, e fusim në furrë, basi e kemi lyer tavën, me pak gjallë dhe me pak spërkatur me mjellë. Po. Në 170 gradë, 45-50 minuta. Po. Ndërko, kemi salatën këtu? Ndërko, kemi përgatitur salatën, e cila është me radhiqen e kuqe, është me finokun, është një salatë jashtë zakonisht e shishme, ju siguroj. Dhe me pak rukola, e kam shtuar këtë rukolën e gjipse, sepse doja të bëja një variacion gjyrash, që pjata të jetë me... E gjelbër me pink. Ko, pikërisht, që pjata të jetë më tërhejtëse, dhe pra sigurisht që të në japi dhe shije. Duke që në tërhejtëse, është edhe e shishme pa tjetër. Po,
Atëherë do të shtojmë bukën, të cilën e kalojmë pak këtu. Në fakt, s'kemi parë orën neve, jemi në fund fare, duhet ta servirim sepse na ikën minutat nga programacioni, ndërkohë që kekun nuk e nxjerrim dot nga fura pasi është ende i papërfunduar, por gjithsesi në detajet e shpjeguam. Po, patjetër. Duat shumë mirë. Patjetër, po. Në rregull. Dhe duke vendosur pak fare nga. Po këtë. Edhe një minutë sot ta vendosim dhe atë një sekondë na presim. Një sekondë, jo një minutë. Një sekondë, një sekondë, një sekondë, një sekondë fare. Një sekondë fare. Atëherë e vendosim dhe këtu, këtu në cepin e pjatës, e cila na jep një pamje shumë të mirë. Po, ja. Ta vëmë këtu ke ky sfond i kuq që na duket më bukur. Ashtu. Ja. Kjo është sallata që zonja Tefta ka bërë sot. Keku është në fund. Po. Ju bëfshin mirë të gjitha këto receta nëse i keni gatuar me ne. Po, shpresoj që dhe do t'i gatuani, pasi janë shumë të lehta dhe praktike. Zonja Tefta, shumë faleminderit dhe nisëm javën vërtet mbar dhe lehtëshëm, le të themi. Nesër mos harroni, kemi të tjera receta nga zonja Tefta këtu në kuzhinën tonë të Rreze Dielli në të njëjtën orë.